sonë ndërruar të rëqipus në aktualitetin të sotme, unë do ndalëm me dy lathe në atë dhunë që ka ndodhë ndeshjen për meti këllqyra. Pse ka ndodhë? Do shta dhe për metarët hashasi që mbollën familjet që mështesin se mërit a irin, u hyrën në qejf, pin në shtu dhe ta njësionë edhe një ndeshjen. Mi disë dy qytetëve cilat janë një qytetë, nuk belas sa një qytetë. Gjithsesi në vendin e Paqes, në verë ndodhi një vrasje për kanabisin, ndasandaj çështjet kanë agravuar. Kemi kryetar bashkisë në këtyr që mendonin të caktuar nga Melo Bazhja, dhe kjo është akoma më e lirshme, por jo vetëm kaq. Unë do të dalim edhe tek pjesa më e ëmbël e këtij qyteti. Te pjesa e mjaltosur, te pjesa e poezisë, e librave, që të gjithë ata njerëz edhe kur ruan ato dhëmt apo kur ruan dhitë, edhe kur ruan lopën, edhe kur qangur, edhe kur bën një punë, të gjithë do të gjithë nga një libër në qenë. Për diskutuar për të probleme, kam ftuar në studio autorin e një libri të ri, të cilin ta prezantojmë më vonë, po një profesor nderuar, i shefi seksionit të arsimit në qytetin e Përmetit, i përsekutuar, por edhe profesori gjimnazit Kocani Kristoforidi në Tiranë, zotin Rizadate, mi se me në studio. Në radhë të parë të falenderoj për ftesën që më bërë, edhe krahas tyja, një falënderim të veçantë, pa dyshim do t'ja bëja njeriu të mirë dhe shpirt madh, botosi tim Alindeshi, i cili... Do të vim të ekipi në detaj. Më thuaj, që ka ndodhur, më ke thënë shpesh që shkolla Shqipe ka marrë një goditje të madhe. Dhe jo, në radhë të parë, unë jam kombëtar. Dhe kur jam kombëtar, ajo që ka duhet të ketë shtylla kryesore e një shkolle në çdo vend të botës, është gjuha amë, gjuha shqipe. Dhe ju ti të privilegjosh një gjuhë të huaj, dhe të avësh në provimet e detyruar. Për mendimin tim, marë në përvoja ime, nga dhimbja ime, që ndjej unë, duhet të kishe mbretëreshën e shkencave të natyrës matematikën. Gjuhën shqipe dhe drejt shkrimin dhe letërsin ku 95% e materialit të jetë shqiptar. Shiko, në kohën time, ndoshta dhe në kohën tënde, neve kishe autorët të cilët nuk i njinim, sepse qenë i mbyllu në përkafaze, ishin burgosur, ishin persekutuar, kurse tashti erdi momenti që shqiptarët e rinj të njohin të gjithë autorët që nuk janë dhe nuk bien më poshtë se sa autorët e vendeve të tjera. Kush nuk do dhe kush nuk mund krahasohet me Gjergjishën, me Ernest Korliqin, Preset e Tia, e plot e plot të tjerë. Kurse ne i lëmë më tepër i japim gjuhëve ose letërsisë huaj dhe më pak letërsisë shqipe. Ora duhet me patjetër të ketë gjuhë shqipe dhe drejtshkrim provim të detyruar. Ka ndodhur një përplasje. Një ndeshje futbolli nuk është se përplasja ndeshje futbolli të Shkaku ose fuqia e sportit që ka ndodhur. Çfarë ndodh në atë qytet të vendosur? Unë jam i shkëputur në Kilcyra, por mund të them që kjo ka qenë një spontanitet për arsye se edhe kilcyriotët në veçanti, por edhe përmetarët në tërësi janë një popull i qetë dhe nuk mund të kalojnë në këto gjëra të tilla. Por aman... Sam ka thënë para 4 ditës që në burgje shqiptare, në 9000 burgosë nuk ishte asnjë përmetar. Futën tre lojtarë të Kilcyrës. Si vjes? Konkretisht, këtë padrejtësi ata e shikojnë si diçka që u bë një padrejtësi. Tashi në futboll lojtarët edhe zihen me gjyqtarët, por nuk janë futur brenda. Është gjunalleku më i madh se futbolli, të flasim realitetin çfarë është dhe si është. Në thelb për targetim. Gjithsesi kur tronditet ai popull do thotë se nuk janë gjëra të mira në gjithë Shqipërinë. Jo se si janë gjëra të mira në Shqipëri, po si të marrësh vlerësimin për përmetin dhe përmetarët, ose për këllqyrën dhe këllqyriotët është fatkeqësi që të që, po që në ajo, jo në të Shqipërin, po mund të themë edhe në Balkan, nuk janë gjerat mirë. Sepse kanë bërë emër kudo që kanë vajturu dhe ku kanë qenë. Unë dua që të vitë e këllibri jotë, por se më the pra Alindeshi? Ti ke bërë një libër thirë dhe zëmës. Është kjoj libri që e prezentojnë publikut, është një libër me poezi. Përse e fillova nga Alindeshi? Ja pse e fillova nga Zoti Alindeshi.
edhe e cilësova ose si një njeri të mirë me shpirt të madh. Ai mori edhe parasysh anën time ekonomike. Si një pensionist me një pension të sakatuar padrejtësisht, jo të marrë një pension të plot. Edhe e mori përsipër ta botonte këtë libër. Me një fjalë, mua më dha të drejtë që të gjithë të shtrëngit e mi, një për mbesa, nëzënësit, ta kene këtë libër në dorë, si kur pengese, në mënyrë që të mos harrohem, kur unë të iki në përgjithësi se ditët sa po vinë dhe po mblidhen. Pra, po e le këte, si një kur pengese, që ata ta marrin, kur të teke dhe të shikojnë au, po gjusë unë pas kërka shkruar dhe për këto. Dhe ajo që unë... E, ti, don, qartë. Ky libër është një libër me rreth don me një numër të madh poezi, 1100 poezi. Don, pse ka që lidhur fort me poezi? Shiko. Do shara është edhe origjina nga vimën e vet, nga jamunu, do të thënë origjina e krahinës, por dhe origjina ku unë bëra vendër. Sepse unë vi nga një krahinë të gjurë. Vjen nga krahina e Sofma Malshovës dhe e dëndër në krahinë në Vëdhe Kostrashë. Dhe e dyta, u bëra dëndër në krahinën e Danglisë të Kostrashërit, por edhe treva përmetare është shuar në poezi. Ta që unë poezin e shikoj si pjellë të shpirtit, në krahasim me prozën e cila është pjellë e fantazisë. Një njeri me fantazi të qartuar mund të bëj romane të kalibrave të mëdha si bëri Tolstoi, kurse në poezia si pjellë e shpirtit ngacmohet dhe fillon të pikojë shkronjat, shkronjat fjalët, fjalët vargjet dhe kështu lind poezia. Tani Gramer këto ngacmime dhe pse e ka vënë thirrjet e zemrës? Thirrjet e zemrës janë trokitjet që person që bën zemra ku ndodhet përballë për shembull një diçkaje nga vendlindja, një guri të vendlindjes, ku ndodhet përballë çukës, përballë sovorës, përballë rrugajës, përballë lisit, ku shikon trebeshinën. Shiko, kam një poezi për trebeshinën. Po, unë do t'i marr në radhë, ti do një tematika këtu, po është shumë interesante. Shumë, po. Në tokë të zbriti hana. Da më përta shikosh ti ato valët e himarës i ke prurë dhejnë e kërcyrë, se dhejnë ati ku i arritur e ku përgjimë. Për se ka ndodhë? Po, ka ndodhë se ne, duke qërë se i përkasim asaj polifonisë labe, ne është këngë që fërtet vëndlindja e saj është himara, por është kënduar dhe në krajina tona. Dhe ajo lidhet me një mikën time, e cila ndosha jo si puna e vajzës së valëve që kishe ikur në kurbet dhe nuk u kryer, po kishte një tjetër. S'po e quaj tragedi, po një fatkeqësi që i prindjante kësaj dhe unë si metafora në poezi dhe ti thua për Ofelin se te kjo vajzë që tek paralizëm metaforën tënde ka ngritur deri te Prometeu, ndërsa këtu ke marrë një personazh nga Shakespeare, Ofelia, çfarë është? Shiko, unë këtë ja dedikoj edhe Biskënderit. Edhe ju i një dashamirë të këngës dhe dhjetë që me tekstin e Ofelisëve u bëja jo këngë e madhe Ofeli, vajzë nga vajzatona. Dhe unë, aty them, do me thënë, shumë poetë të dha në bardësinë, kurse një poetë, dhe se një poetë të këngdoj mirë, se e mori partizane Ofeli dhe qoj në malë me partizanë, dhe i japë të gjitha ato gjërat atje, ku thotu që për gishërin të i mori pëndëzogu, që lektas të balzoni në mbita sjera, për dëmshurim, lodi, lotën nëne, të qanta shokët që bini në betejë. Dhe thëmë, partizane, vajz nga vajzat tona. Dhe kjo ishte, ishte më tepër një dedikim për shpirtin e tia, të cilë e soli në Shqip, Ofelin, se Ofelin e pak të shëkët. Ti e djali një babaj të rebel, një babaj që pas të vëllë Malçovës, poezit e ti sot qakullojnë një vetëm si poezit të gjalla, por edhe në çdo telefon të çdo shumë njerëz në internet, në YouTube, dhe janë poezi që janë brillante. Këtu janë dalur të poezia për nënën. Pra veç nga një dades, edhe nëna jote është pjesë e kësaj poezie. Po, tani kuptohet që i më ka qenë e ashpër nga natyra, ndosha ti e ke njohur, dhe po ishe shumë erdhëm shumë nga shpirti, dhe ndosha
Këta është përcitë e naturës, ja dha në vuajt jetë e saja, pas 64, kur i matë vëpsoja të goditje. Dhe detyrimisht, ajo fërtet, ne nuk na përkëdhelte për dashurinë, kur nuk na e mohoi për neve. Dhe pse ishte ashpër, dorën sa e vuri një herë në kokë, por brënda shpirtin saja vlonë të tërë dashuri. Prandaj dhe unë u mundova ta bëj këtë portret, dhe kam dhe një tjetër, të cilën, për atë nuk ka përvjetohur, për ajo nëna është e pavdekshme për çdo fëmijë. Dhe si e tillë, jam munduar të bëj një absolutisht një poezi, të cila është një si epitaf në pllakën e një përkujtimore të saj atje ku prehet paqja. Ti thua mirëmëngjes në vendindje. Më thanë mirëmëngjes në Durrës, në Tiranë, më thanë mirëmëngjes kudo që shkova, por ai mirëmëngjes i vendindjes tim është ndryshe. Pse do? Se jam i lidhën, është mëngjezi i vëndlindjes që i lidhën shpirtërisht. Edhe qyqja, kur i zë vëndin djeli i hënës, dhe zëri qyqjes fine, na mundi qyqja dhe aji të thotë mirëmëngjes. Prandaj, nuk më duke mëngjezet e tjera në përvëndet të tjera. Kudo që unë kalova atë mëngjes, ama kur erdha në vëndlindje, ajo dënë, është dhimbja, është malli për vendlindje, është lidhja e ngushtë shpirtërore që njeriu ka me vendlindjen. E ka vënë që në pozitë tua ti të gjitha ato shqisat njerëzore i bën gati të gjalla, i bën fytyra njerëzore, hundën, buzën, dorën, mjekrën, ballin, si ke gjetur kjo? Jo. Unë kam prekur tematika e pozitëve të mia është e lëndshme. Por vetë kuptoj edhe nga çmimi të njeriu i mërë qëpët edhe nga një bizet që mund të bëjë, ose në të nga një histori që mund të dëgjojë. Dhe nga çmimi të më të mëdha vinë nga ajo që quhet mbretëresh e të ngacmorit që është dashuria. Dhe kuptohet në këtë mes, ndoshta unë flas për një dashuri platonike, duke i ngelur besnik, edhe asaj krahine, thash ku unë vajta si mësues në për herë të parë, ose, por me gjitha të, është njërzori ajo. Dhe buzët vetë kuptohet që janë... Jo vetë buzët, ti me jashuri u këndon syve, gati bën njerëzor, gati i bën fitur njerëzore, balit, shpirtit, i shkrin me njëra tjetër, i trazon, i futë reakcion kimik, i ndjer prapë, si shkë gëtë kjo, mështë në është ta vjen nga jo që ti e një mësus, i sa i linje, i anatomisë vërtet njerëzore, sepse po të shikoj të thellë, edhe Da Vinci, aty e nisit e anatomia njerëzore. Normalisht, kjo është diçka, por unë për shembull këtu, dikush mund të habitet që ky i shkruaj i shkumësit. Po si mund të shkruaj atë mjeti me të cilin isha lidhur jo pak po 60 vjet, që nga klasa e parë, dhe ndoshta i them ti je i vogël, po më dashim të thënë se je njeri. Do me thënë, ti vërtet i vogëlje, po ti i matë, sepse sa herë kishin mbushur tabelen me dërrasën me formula ashtu si lule shqirët në zabelet, që mbushin zabelet, duke shkruar, duke fshirë, duke bërë. Pra, edhe kjo është në zjarë. 60 me shkumë që më shumë. Po, 60 vjetë. Dhe është i vetë me mjetë që s'ka dalë nga qërkullimi asë njerë, janë shpik telefona, janë shpik që s'ka shkumë që më të shkumë. Shkumë që më të shkumë. Dhe jo, shkumë që një, dhe nuk mund të kuptohet mullisi se ti ke patë të shkumë mulligji pa pluhurin, pa mjellin dhe mësusi pa shkumë që në qopë që ai nuk bëhe i pisë. Bora shpirtërore e mësusi pluhuri i shkumë. Po, dhe mjelli ishte bora shpirtërore e mullisi. Ti thua gjapri dhe princi vogël. Prej parti vjen me një fabrë. Ne kemi harruar që në kohën e Faik Balancës, të babait avukatës popullit, neve nuk shikojmë fabula, se nuk vjen të shkruar, nuk janë dalë. Dhe një tashik, unë kam dy fabula. Kam këtë, kam edhe një princi dhe Arigjeshka. Tashik, këtu janë alegori për të gjithë ata të cilët nuk mund të kthehen në rrugën e tyre, por ngelen ata që janë. Do me thënë, gjarëpëri e mori mreti e që nuk i beri, po i tha, shikoj, i tha, se po më kujtua bishi që më vrahu i të biru, unë do të hapë. E rënë bjurë, po gjarëpëri a ktheu mreti, ti lutë u zotit mreti, që bishi të mos më kujtohet, se djalin se gjenë nagin. Ska më bukur se sa kjo, ose më sakt se sa kjo.
Dan më thot dikush për ta thënë kështu. Ju përmetar jeni të gjithë poet nga bukuria madhështore e vjosit dhe të Prishtinës. Por caktoni kush është më i madh? Bejdo, Mero, Agimsheu apo Naimi? Tani më shikon na thon këta. Unë them që është Mero Baz. Dan na pyet një telecikut duke na parë. Unë them që është Guro Baze, babai Mero Bazës, se ti ke lexuar nga pozita e Guro Bazës? Jo, s'e ke lexuar. Si më ti thua me Guro Bazën, me babain e Mero Bazës kanë bërë një përmbledhje poetike, e cila është por unë ti tani sikur si them që poeti më i madh i asaj krajine është Trifon Xhaxhika, sepse ata vëllezër Xhaxhika ishin ata që u martirizuan, që u vranë për poezinë. Poet i kohës, kurse poet shpirti ka qenë se po ta marshon. Po dhe kandidati e baba jot ka qenë një një veçantë, sepse ata date nuk i ka ngjarë në poezinë. Nuk është problemi, i ka ngjarë apo jo, po ti matë ishe ti që e ngrite, dhe e rikëtheve në jetë, se a i ku shpetë. Sepse me qotë se atia do të jepe mundësia, ose të ishin këto kohë, nuk do t'a gjykoja unë, po do t'a gjykonin ata që do t'a kishin. A i mjafton të lezosh fshati im. Një nga për libri lande që akullon një gjemendit që kështu që vetëm një njeri që përpsojt persekucionin e nga një datës mund t'a bët. Problemi është këtu që nuk... Edhe kështu që nuk mund të flasë. Dhe pasaja ky është i mirë ose ky është i mirë. Jo, jo, njerëzit të vetin për kënaqësi, për ta sintetizuar. Ti ke një poezi tjetër, thua. Prandaj më lini, ose më braktisë, thua. Çfarë do të doja të kisha unë? Veç pak gjumë, në këtë luftë të dinosaurës, do të doja të isha veç se në gjumë. Po, dhe jo ta shuash. Zemra troket dhe kur mbrekullohesh dhe kur pikëllohesh. Zëmrët roket, edhe kur lumturohesh, edhe kur zhgënjehesh. Zëmrët toket, edhe kur rebelohesh, edhe kur revoltohesh, edhe kur jemi mërzitur. Ajo është një poezi që unë e kam bërë në një qastë, kur punët në Shqipëri, botuar, nuk po iknin në vitë mbarë, por, tani vetë kuptohet që në vitë mbarë asashis, po iknin si i thonë fjales, por, është një poezi e cila është revoltë shpirtërore, që më mirë më lini që të flet gjumë, se sa më nga të roni me këtë zhurmë në madhe, me këtë poterën, me këtë shumë zhurmë për asgjë që përbëni. 70 nuk e ndarë shkumësit, 7 marsit mësusit, e ke provuar ku të duash, edhe në Kreshov, dhe në shkollë e sukës për me të babaj të qesë, edhe në Kërcyrë, dhe në Tiranë, dhe kudo. Qështë kjo? Shiko, kam dy poezi për 7 marsit. Një poezi që i dedikohet tamam 7 marsit, kër u hapë shkolla e parë, rubrica vejmë në serenata, djemëtër dhe vajzat i përcollët, i porositët, të mësonit, gjumën që vete u mëkuat, të njëfë një mirë abëcërënë, shkërënja të gjuhës të bilbilit, që me ajtë mal e ligjeroj, poeti madhë, po kam dhe një poezi për një vajzë, prandaj thashë që nxitja për të vargëzuar, vinte dhe nga të leduar, ku një vajzë në një shkollë të Tiranës në kombinat, nga që ishe shumë keq ekonomikisht, i shkruan e kishë bërë një blok të vetë mësuses, bërë vetë atë blokun dhe i shkruan dhe mësuses, unë vetëm bukë me ujë kam grene. Po urdhëro këtë dhe i kishë bërë zemrë. Dhe ishë një poezi shumë e bukur atë. Shumë të kuptoha. Se edhe për telesikusin, si kur njerëzit të kishë leduar të leduar në poezinë e Guro Bazës, babajt Mero Bazës, dhe sikur Mero Bazëja të ishte përmbajt asaj poezije, sot do të ishte një poet brillant. Ti thua në ditën e lindjes. Po. Në ke një poezi këtu, pra ndaj në ndihmë i thira dritërojt, të të japë prej ti unë një kësil, kujdes me fjallën, mo i zonë zëllastuar, se kur vret fjalla, shpyti s'ka sërim. Kjo është një poezi që është një njarë e këshu, e jetuar. Po, unë dakord, jam dakord me ty me Detroit, po unë jam dakord me një pikë. Detroit ka pasur, para se të ketë këtë sabien që slërë gazetën e rrisë pa dalë, se si i dashuruar, ka pas një grua ruse, ka pas dhe një djanë. E çuditshme është, zotë Riza. E ke bërë këtë pyetje ti, përse këtë Detroit, këtë që ne quajmë kajtë madhë, nuk ka shkruar një poezi, nuk ka shkruar një mbresë për një
për një grua që la vuajti 60 vjet në përbujet shqiptare dhe kur iku djali nuk e la kupa për e mori me vete. Unë e di nga Elona, nga vajzë të trojt, që ajë djali ka vdeku. Si shpekoj? Dritëroj nuk ja ka detekuar personalisht. Se dritëroj pati gudimi dhe un jam mi dashuruar, ose e respektoj dritëroj për atë jetë, dhe në momenti që unda nga Rusia, dhe nuk duha t'ja di fare për të dashuri të shtiru të satë. Gjota që ti, për dijeni ti... Sa e dashuroj në emin e dritëroj? Dritëroj nuk e diskutoj do të unë një. Pa nuk ka që e diskutoj. E ke bërë të pyetje, pëse nuk ka i poezi për këtë unë? Së shë vërtet, a i mund të gjitha poezit që i dedikohen dashurisë, më brënda mund të jetë shpirti saja, dhe unë nuk kam poezi. A, dhe ndaj ka bërë atë të nga që, pra ka një paralelizm, ka që a gjera që nuk ishu ato. Se ka me dedikim personal, se ka me dedikim personal. Do me thënë shumë poezi, për shembull, të mi atë aty, janë poezi të cilat vetë kuptohet që i bëjnë... Më thotë dikush, kanë të gjoj këtë dhe unë ndaj thash, që direktori ka fshehur të gjithë leduzve shqiptarë një pjesë shumë të rëndësishme të jetës. Që është pjesa me një grua ruse, që është një djalë i humbur i vdekur në Rusi, një grua që dhe detyroi thotë ishte vetëm një bejtëgji komunist, megjithëse unë e respektoj shkrimtarin vendi tim. Sa dikush. Të kthemi të pozgjë, tek Dallandyshja. Dallandyshja po ta shikosh, unë nuk kam para të kolin Dallandyshja, sa mund shikosh në një stres pis në Malçov, në Kërcyr, në Suk, apo në çdo shtat për metit. Çlirje kanë, se njerëve mund duke të qudi, se po në ndjekin edhe po në të shkruar. Por unë të them që në strejën e shpis, të palatit më të rëndomët në Kërqyri, ose në strejën e shpis, se ana Kërqyri, mund gje 20 fëllit dhe lëndishës. Në ke pa të janë s'ka. Tani, kjo të regon shpirtin mikëpritës të asaj treve, të asaj krajinë. Shke të asërtuash me këtë të lëndishës? Ajo është një që, dhe me thënë, ajo dhe pse iku, dhe i këput krahu, ata i ikën pasarësit, ajo ngele këtu dhe o kujdes. A i zoti shpirës të regon mikëpritje. Të regon shpirtin mikëpritës në këtë mes. Dhe vajza me emri në Dallandyshja nuk gjenë, në asë të vëtë jetë shqipërisë të gjenë përmet. Si shpengot, kjo lidhje me dizë Dallandyshjes dhe përmetarë? Po, po pikërish, se edhe, bile kam i poezi shumë të bërë, për hurmë në atë rrë. E pashë atë. Ajo është poezi dhe themi disë të tjerave, Ka i thonë kaki, i thonë, ka në mërë atje, i thonë hurë. Një copë për qilë arabie, për herë kam në vëndin tim, në kopshin tim. Do me thënë, të parët si kujtimi e morën, kur ishë një larkë në arabi, e sëllën pëmë që mi kesha kishë në shëpi, me emri në hurëm e pa këzuan, emri që vajzave u dhanë, hurëma. Po ndrisë e shtruplin e sharmuar, në rësirën e pa anë. Shumë e bukur. Janë mere shumë me këto shtektarët, me Lejlekun, edhe me Dallandyshjen, edhe me Hurmën, edhe me këto. Qështë kështë shpirë shtektari për me tarë? Po është, ndoshta është edhe profili im, profesioni, i kimi biologi, që ti kem, me gjitha të të jam personaj, kafshës dhe bimës, që enderoj një njerini që i zënë gojë, sepse në fund të fundit, janë, aqë, janë është njeriu delikat, krasi këtyre sa emrat e tyre i ka përdorur për atë që quhet pjellë e tia për fëmijën. Ti thua unë dhe Sadiu. Unë po të qenë dy strofa nga Sadiu, thotë të ndafili dhe unë kemi një ndryshim. Të ndafili rritëllu një agim. Galulishtja ime moski frik, se rritëllu për ditë. Qarë këtë dashë të thua, sepse ti thua... Ja dedikojt, dikojt. Ja dedikojt, po kemë Sadiu. Edhe Të da file më e bukur që ke nami lume shumë, mira vitë dhe amë të bëjnë, të më gjithë për që unë. I dregon me sasë, sasë. Sadiu, i këndoj që nga filit, kurse unë të këndoj ty, a i të mundë, një njeri u rralisht që jeti. Përse mbjellë një ka shumë të nga fila për në ta? Të nga fili ishë simboli i pasërtisë shpirtërore, një, ishë simboli bukurisë, dy, pa të cilat nuk mund të kuptohen për metarë. Më thot dikush, o për metarë që ligjironi në studio, thot. Krenohen i mali bekërqyrën dhe të parë tuaj. Neve ti e rritur në salat e poshtë në tali bekërqyrës, aty ke lindur, aty ke... Më fletë do dy lave për atë dërrasa dhe për atë... Shikota shiti, vetëm... Kuru prisa? Aji, ato, shiko, salat e ali beut... Jo dhe ato lartë, ato e poshtë në qytetë. Ato janë prishëvonë, po unë di, dhe kam lexuar monografinë, Tanush Frashëri, dhe aji që ka bërë atë
Ne nuk është se skrenohemi, se ai është një burrë me vlerë. Është një burrë, do me thënë, dhe e krenohemi, dhe jo neve që i mashovitët, po dhe këtësuriotët vetë duhet krenohen me njërë së tillë. Po neve përmetin nuk, se që kali me këtësurën, ka dhe me të frashëri, një nga historianët më në zëtë. Edhe një për kërëpërisët më një darë. Romeo Gurakuqi ka bërë një nga studimet më të thella për me të frashë. Më absolute. Ke një balladë, flasin sytë. Se sytë gjithmonë flasin. Edhe kur të shikojnë me inat, dhe kur të shikojnë me dhimje, por sytë të flasin edhe kur të shikojnë, do me thënë, me dëshirë, me kënajësi. Sepse gjithmonë flet sytë. Shikot sytë e tjerë. A fanderon të këzim Ismailin nga Shiaku, që ne përmetarve nga bënë që të themi gjirat bukra në studio. Se nuk e pëndohu të televizion, përmohë, edhe pse, se atë më tha dhe një, i përshëkutuar, tha, emision i Bleni Fevziu. Por nuk shikoj emision e Blenit, shikoj, lexoj libri në Kacion Iftarit për Bleni Fevziu. Pra e kam të kjo, bukuria. A, kjo është këshu. Diskutoj në studio, një disk këture këngëtarëve të rinjë. Dhe ndodhe këtu dhe i madhi profesor Abriati Kalulli. Edhe i thot asaj këngëtarës, i thot. Dhe gjoti më i thot, më i qupi i thot. Më thuan që këtë si me kremë si këndon. Erdi problemi ajo ta, po dhe gjoma i thot si këndon. Mjeshtë i mas popull do të quvan të fanoli. Në fjallën e tia në 63. Mine ku shko në përvare me fustani. Edhe unë aty i them një bukurisë, që ka të shkarë, ka në bityja moj mine. Pra, këto janë shpirti këtu, është nga të sëmua, dhe burimi tia, nga muza populore, ka dhe në ose, edhe do të dalë shtria, po unë të dalë, për hënën. Janë të agjera që... Ti të një poezi për lamë e kodër, thua kështu, trazuar është deti sot, përse vëllamë qovën, në brek po rinë dhe vështroj, e ndje i furtur në qafroj, po si zgalim në shkëm qëndroj. Jafshe e nemrin, por jo shpirtin, rebel si zogu që e lirë, ka fazë o borri i përbuzi, klizma ti që për lirin. Dhe tjera që thua për lamë kodrë. Unë do abdullave për zelepet, motërën e se vëllam alë shomës. Zonjë grua. Ishte zonjë, nuk ishte, ne, jo, asaja, ajo kishë një emër të madhe. Që në qëllë që neve prakave i thoshim kole. E zekë, e që të një kolet, në kuptojnë të le që kusët kolet. Kolet janë ato zonjat e mëdha që e mbanin atë Borzelokun dhe Livandon në gjep me atë veshën karakteristike të përmetit. Vija në fshati për maluar, ashtu i vogil si trumçak, të mirat kole kur mëshinin, me thoshin xhake, erdhe prap, në krahëror kokën më mbanin dhe më shtrëngonin tërmat, i sjellën ndërmend kolet e shtrenjta, tek porta të ulur mbi sofat. Se sofati se kuptojnë që mbesh. Sofati është pronë e zagorijes dhe përmetit. Kolonja, korqa, sofatët. Tani që shkojnë, dihemi vetëm, sa shumë kolet më mungojnë, por nga varezat në Haxhiaj, bëhu i mbarë biro më thonë. Për ju barë biro më thonë. Haxhiaj, Haxhi Babaj. Keqe Haxhi Babaj, ku ishim, me kam i Haxhi Babaj, ku i mundohes në varezat e koleve. Për ta mbyllur dhe këtë intervistë, janë se duam neve, poezit janë ajtë shumë pa, sa unë e kam të vështirë. Ti e ke mbyllur me trashgimin njërzore, me atë endër të madhe. Ndesës... Antje. Antje. Ma thuaj të poezit. Tane unë kam dy besa. Kam antje, kam dhe një pin adjel dhe të dy o kam bërë një poezit. Ashtë në ajsi e gjushit. Qëfar bizetuon kur ishtë dhe lujrë? Mjalti-mjaltit. E, është mjalti-mjaltit. Shumër, s'ka që më të rëzikshme, se sa viti dhe mesë. Nuk ka një dheve. Ta shi, ato janë tek antja dhe pronë, ajo, fantazia fëminore. Ta shi, mërë vizatimin, do betë piktore. Pas aja, fillon e kërcen, sepse e kanë idenë, më shikon, neve më përpara mërë, shim, kapnim blendet, edhe i bënim bakëtin dhe shëllonim me gjera, kurse ta shi, klasin për një teknologi, më të avancuar të lodrave të fëmive. Ndërsa nuk kanë atë fantazi, sepse i kanë të përgatitura, por përsëri e kanë, dhe unë do t'i uroja. I nërruar i zëndat e do t'pjes për një qka, dhe doma libin e masakrës së Bristolit, dhe u abita që nuk është emri i Zenel Simes, kur me dëshmime të gjitha është, qorapet e tia, pijar e tia, dhe si të shënë ata janë gjithra ty.
ku duhet të kërkoj ndihmë që në atë listën e atyre të masakruar në Hotel Bristol nga Memekseu dhe nga Enveroxha, të shtohet dhe emri General Sinis. Ku të shtohet të themu dy, këto, të gjohë, bedo, këta janë, ka i të prapë, sa një burë me vlerat më dha, i cili sakrifikoi karjerën e tij, se ti është dekan i Fakultetit të Filozofisë të Universitetit Lomonosov të Moskës, dhe të vesh për atë dashuri, dhe këta nuk i dhanë një titull, sepse në fund të fundit, Noli nuk e mori kod, 22 vjeçar dhe e bëri kryesekretar të tij. Shumë saktë. Ka shumë që çdo të kërkoj mbim që në listën e emrave të çmuar të jetë edhe ky. Bile kur vajti dikush, që vajti dikush të kërkonte për se fullan të merrte atë titullin e lartë, sa nuk ka qenë me grad, ora ishte antar i shtabit të përgjithshëm. Ku ky grad? Ku ky grad? Shumë saktë. Dhe fundit fare dua dy llafe për Rabukullin. Shpejt. Sa të themu, unë e kam, e kisha se njerë nuk e din që Adelina Mamaqi, ajo poetja familje dhe Rapo Kulloqi ishin një binom përvetar që kanë shkëllqyre. Po, jo kanë shkëllqyre, po unë e kam jetur Adelina kër Rapo sildhe poezit e tia të revisa Pioneri, atje të ishë palati pionerve. Po Rapo ishe brillant. Ta që unë se krasoj vetën ti më nësut, da mësusin e të sisi Petronini Luarasit prej të paqë. Po, si si kanë kushtuar dikush një poezi ose një gjë, sepse ka ikur një kotytua, ka ikur shumë e shumë. Unë kam meritën që merita e librit tim qëndron edhe në redaktimin që ai bëri poezive të mia. Dhe ai e nda unë pjesë. Po, nuk kam qëtoj më tepër. Po, nuk kemi kushtuar në njeri që meriton nga ajo Panteoni për Metit. Unë të nderoj atë që më dërgoj gjitha mesazhet për kushtuar për Metit. Po, unë them që në lista është aqe gjatë, nuk është vetëm Gurobazja nga mbavaj me Robazës, për janë me qindra emra të tjerë, të cilët është Ganidadja, është ke shumë e shumë të tjerë. Asë ku da në për të kujtuar këti njeriu, po i them që për Marcovitët, ose një poet Marcovit i ka kënduar Velibeut, në tjerë në mes të përmedit një Gjaku Bardë, sube Velibeut me në Shemë Bau. Në vazhdojnë ajo erdhe të rëmbyen 20 kolonjarë, thajo. Po nuk ka si fanderit që ka studi. Të ndërruar të nësikusin në studio me profesorin që 60 dorë kam bajtu shkumësin e në zonë zveri Zadane, që ka filluar karjerën në një fshatë për Metit dhe ka mbyllu në gimnazin Kjosan e Kristoforidi në Tiran, me një pension që shara, dhe falë Ali Leshit, një burit mërkullushëm, një botusit mërkullushëm, a i kanë gjeni libur me poezi, ku nuk është vetëm brënda të në filat e për Metit. Janë brënda të gjitha të ndafilat e shpirt njerëzor. Faleminderit për momentin. Faleminderit edhe unë. Stupi, bare, restorante, shkolla, qerve, hotele dhe ambientet jashtme. Tipari ndalues, garancia dhe cilësia e produktit, asistencë dhe konsulencë në arkitektur, si dhe zbatime montim nga kompania në afatet e caktuara. Produktet tona i jemi kudo në Shqipëri, Kosovë, Greqi, Italie, Maltëzi. Ardeno, arti mobilimit. Luksi nuk është më një ëndër. Kompania ACG e sjell atë nëpërmjet një kompleksi ambientesh banimi dhe shërbimesh të ndërtuara me një koncept ultra modern. Fali për liçenin të pogradecit.
apartamente 2+1, 1+1 de garsoniera. Të gjitha të pajisura me termoizolim, sistem ngrohje stofje dhe me uxhat. Dyqane, kafe bare, restorante, parking, parkiorash për fëmijë, pishinë e shumë të tjera. Çmime fantastike që fillojnë nga vetëm 23.000 euro për apartament. ACG, sjell luksin e jetën tuaj. Të drejsh makinën në Ëndrave është një moment i paharrueshëm. Por, aksidenti është një eventualitet i paparashikueshëm. A jeni të mbrojtur nga situata të tilla? Alpsik është vetëm një telefonat i larg. Me shërbimin Karua 3 mundson transportin automjetit për të riparuar prej serviseve të autorizuara dhe koncesionarë. Alpsik Kasko i mbulon dëmet edhe për territorin e Kosovës pa pagesë. Ofron edhe sigurimin mini kasko. Alpsik, lider në sigurimin kasko. E keni dëgjuar? Faturat e energjisë elektrike mund t'i paguani pa humbur kohë.